Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, Të nderuar deputetë të Kuvendit, Të nderuar anëtarë të kabinetit të ri qeveritar, Të nderuar ambasadorë dhe anëtarë të Korit diplomatik, Familje të dëshmorëve të kombit, Veteranë e invalidë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Zonja dhe zotërinj, E nderuara kryetare e Kuvendit të Republikës, zonja Albulena Haxhiu, Nënkryetar Ardian Gola dhe ju nënkryetarë të tjerë të porsazgjedhur, Më lejoni që t'ju përgëzoj të gjithëve për konstituimin e Kuvendit të Legjislaturës X dhe për funksionet dhe përgjegjësitë e reja që keni marrë. Ju faleminderit të gjithëve për përkushtimin që tregoni ndaj shtetit tonë të përbashkët. Këto dy seanca po i mbajmë pasditen e mbrëmjes sonte, sepse këto ditë po zhvillohen seancat e fundit të procesit gjyqësor ndaj drejtuesve të UÇK-së, Hashim Thaçit, Jakup Krasniqit, Rexhep Selimit dhe Kadri Veselit. Kërkesa e Prokurorisë për dënimin prej 45 vjetësh burgim për secilin, ku përfshihen edhe pretendimet për krime kundër njerëzimit, është orvatje që bie ndesh me të vërtetën dhe mohon kontekstin historik e politik të luftës sonë çlirimtare. Qëndrimi i Qeverisë së Republikës së Kosovës që unë drejtoj është i qartë: në Kosovë janë kryer krime kundër njerëzimit ndaj popullatës civile shqiptare. Ato i ka kryer regjimi i Jugosllavisë së Serbisë nën Millosheviqin. Kjo është e dokumentuar dhe e njohur ndërkombëtarisht. Barazimi mes drejtuesve të UÇK-së dhe të një regjimi gjenocidal është i paqëndrueshëm, është shtrembërim faktik e historik. Për familjet e viktimave është i padurueshëm, përveçse i papranueshëm. Të nderuar deputetë, Një muaj e gjysmë pas zgjedhjeve të 28 dhjetorit, jam i nderuar që para jush të paraqes ekspozenë për mandatin e ardhshëm si kryeministër i Republikës. Meqë shumica e elementeve programore dhe zotimeve konkrete tashmë janë paraqitur publikisht në këtë sallë më 26 tetor, do të përpiqem të jem sa më i shkurtër dhe të prezantoj kabinetin e ri qeverisës. Këto gati pesë vjetët e fundit, nga të cilat pothuajse një vit si Qeveri në detyrë, pra pa kompetenca të plota, kemi ndërtuar dhe zhvilluar një Kosovë më të drejtë, më të fortë dhe më gjithëpërfshirëse. Kemi pasur rritjen ekonomike më të lartën në rajon, përkundër sfidave globale si pandemia, kriza energjetike dhe inflacioni, me një rritje mesatare reale prej 6% të bruto produktit vendor, duke mos rënë asnjë vit nën 4%. Kur e morëm përgjegjësinë për të udhëhequr vendin, bruto produkti vendor ishte rreth 7 miliardë euro. Vjet, me punë të ndershme dhe politika të drejta, ka arritur në 11 miliardë euro. Ndërkaq, projektojmë që sivjet bruto produkti vendor të arrijë në 12 miliardë euro. Për herë të parë në mandatin e ardhshëm, bruto produkti vendor për kokë banori në Kosovë do ta tejkalojë vlerën prej 10 000 euro. Sfidën e inflacionit që i ka goditur të gjithë, kemi arritur ta menaxhojmë me politika mbështetëse për qytetarët dhe jemi vendi me shkallën më të ulët të inflacionit në rajon pas Shqipërisë. Kemi shtuar punësimin nga 350 000 të punësuar në 430 000 të punësuar, me fokus te rinia dhe gratë, si dhe kemi arritur që të ardhurat e familjes të ngriten duke rritur pagën minimale, pensionet, shtesat për fëmijë, por edhe pagat në sektorin publik, të cilat gjatë këtij mandati që po e përmbyllim tash kanë shënuar rritje mesatare prej 47%. Kjo rritje do të vazhdojë edhe në mandatin që vjen, në përputhje me rritjen e buxhetit dhe performancën ekonomike, duke e ngritur pagën mesatare në sektorin publik mbi 1 000 euro në muaj. Rritjen ekonomike nuk e kemi mbajtur në shtet, por e kemi shpërndarë në popullsi, duke shtuar mirëqenien shoqërore. Shtesat për fëmijë sot janë 30-45 euro për çdo fëmijë, ndërkaq mandatin e ardhshëm do t'i dyfishojmë ato. Pra, nga zero sa i gjetëm në 45 dhe në mandatin e radhës nga 45 në 90 euro për fëmijë për familjet me tre e më shumë fëmijë. Me këtë rritje do të lëmë prapa edhe disa shtete të Bashkimit Evropian sa i përket shtesave për fëmijë. Njashtu edhe shtesat për nënat e reja, lehonat, do t'i rrisim në 500 euro në muaj për gjashtë muaj. Në afër 1800 ditë qeverisje kemi marrë gjithsej mbi 2700 vendime. Qeveria jonë ka mbajtur gjithsej 286 mbledhje fizike dhe online, një mesatare prej afër 60 mbledhjesh në vit, apo edhe më shpesh se një herë në javë. Nga vendimet e qeverisë, 320 kanë qenë projektligje, 72 koncept-dokumente dhe 20 nisma legjislative. Pra, rreth 17% e tyre kanë pasur karakter legjislativ, përafërsisht një në gjashtë vendime. Kemi dëshmuar një ritëm të lartë dhe të qëndrueshëm vendimmarrjeje, me theks të veçantë në reforma ligjore. Siç e dimë, janë liberalizuar vizat në zonën Schengen dhe tani pasaporta e shtetit tonë është më e fortë se kurrë. Është përmirësuar imazhi i vendit duke u ranguar në top lista për siguri dhe rend, siç ishte ajo e Institutit Gallup International. Dhe kemi siguruar edhe vlerësimin kreditor sovran BB- te Fitch Ratings. Që nuk është keq për fillim, e gjë që na hap dyer të reja për investime të huaja direkte. Sot, ne jemi vendi më demokratik në rajon, një arritje kjo si e shoqërisë, ashtu edhe e institucioneve tona, të cilat janë të ndërtuara mbi vullnetin qytetar e vlerat demokratike dhe ky standard duhet të ruhet, të mbrohet dhe të avancohet. Të dashur qytetarë, Më lejoni që së pari t'ju falënderoj juve, ata që votuan Lëvizjen Vetëvendosje, por edhe një rekord historik të ri kësaj radhe, e t'i falënderoj edhe të gjithë ata të cilët votuan subjektet e tjera për pjesëmarrjen në zgjedhje, për shprehjen e vullnetit të lirë dhe për përgjegjësinë e lartë qytetare përgjatë gjithë procesit zgjedhor dhe pas tij të treguar pa dallim. Të nderuar deputetë, Gjatë këtyre viteve, siç kemi qenë dëshmitarë të gjithë, jemi përballur me provokime të vazhdueshme dhe me sulme të shpeshta të Serbisë, por ne veçse e kemi forcuar policinë dhe sundimin e ligjit, ushtrinë dhe mbrojtjen e vendit. Sfidat u përballuan me sukses dhe madje i kemi kthyer në mundësi për progres. Investuam në ushtri dhe në fuqizimin e policisë, në shtrirjen e sovranitetit dhe në luftimin e kriminalitetit. Në politikat sociale për nënat e fëmijët, për të rinjtë e pensionistët, në mbështetje të fermerëve dhe të bizneseve të vogla e të mesme. Prekëm çdo shtresë e çdo qytetar, secilin komunitet e vendbanim anekënd Republikës. Shteti ynë nuk zgjedh midis zhvillimit ekonomik dhe drejtësisë sociale dhe sigurisë kombëtare, por i përqafon të tria si shtylla të pandashme të progresit dhe të mirëqenies së përbashkët. Ne besojmë thellësisht se një ekonomi e fuqishme dhe një shoqëri e barabartë janë të ndërlidhura, se bizneset dhe startup-et nuk janë vetëm motori i rritjes, por edhe kontribuues të mirëqenies së përgjithshme. Vizionin e synimet tona i realizojmë mbi parimet politike dhe mbi vlerat që i kemi mishëruar në Kushtetutën tonë: mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe të drejtave civile, të drejtat e komuniteteve joshumicë, garantimin e dinjitetit njerëzor dhe barazinë për çdo qytetar, pa privilegje e favore. Këto janë udhërrëfyes për çdo vendim që marrim, për cilëndo reformë që nisim, për secilin aktivitet që bëjmë. Kosova sot, të nderuar deputetë, të dashur qytetarë, është më demokratike dhe më e sigurt se kurrë më parë. Institucionet tona sot janë edhe më të besueshme e më të qëndrueshme. Kosova është rreshtuar në anën e paqes, të drejtësisë dhe të aleatëve të saj demokratikë. Aleanca jonë me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretërinë e Bashkuar, me NATO-n dhe me vendet mike nga Kanadaja e deri te Japonia, nuk do të lëkundet, sepse ky bashkëpunim nuk është thjesht strategji, është vlerë. Sepse ne nuk jemi vetëm pjesë gjeografike e kontinentit evropian, por pjesë e vlerave politike të tij: lirisë, solidaritetit dhe barazisë. Në katër vjetët e ardhshme do të forcojmë aleancat, do të investojmë 1 miliard euro në mbrojtje, do të rekrutojmë ushtarë të rinj, do të shumëfishojmë numrin e oficerëve, do ta funksionalizojmë fabrikën e municionit, do të zhvillojmë industrinë ushtarake të Kosovës dhe do të prodhojmë dronët luftarakë Made in Kosova. Do të vazhdojmë të mbështesim fuqishëm Procesin e Berlinit dhe Tregun e Përbashkët Rajonal mbi bazën e barazisë dhe të përfaqësimit të barabartë, sepse besojmë që fqinjësia e mirë evropiane dhe bashkëpunimi rajonal i kontribuojnë si paqes ashtu edhe sigurisë. Do të punojmë me këdo që shtrin dorën e bashkëpunimit mbi bazën e respektit të ndërsjellë. Normalizimin e marrëdhënieve me fqinjin tonë verior, Serbinë, do ta ndjekim përmes dialogut konstruktiv e kreativ, përmes Marrëveshjes tonë bazike të Brukselit dhe Aneksit të zbatimit të Ohrit. Por, siç kemi vepruar në katër vjetët e kaluara, normalizimi është çështje e rregullimit të marrëdhënieve mes dy shteteve, pra si raport bilateral e i jashtëm, e jo ndërhyrje apo përzierje në çështjet e brendshme. Qeveria do të mbrojë dhe zbatojë Kushtetutën dhe ligjet në fuqi në çdo cep të vendit tonë. Të nderuar deputetë, Qytetarë dhe partnerë ndërkombëtarë, Në mandatin që po shkon, Kosova dëshmoi se është shembull i demokracisë dhe i zhvillimit në rajon, me rritjen më të madhe ndonjëherë në të gjithë indikatorët e demokracisë. Tani është koha të tregojmë se jemi shembull i inovacionit dhe i drejtësisë efikase. Në këtë mandat, reforma në drejtësi do të hyjë në fazën e saj vendimtare, do të vazhdojë lufta kundër korrupsionit dhe ligji do të zbatohet pa frikë dhe pa favore gjithandej Republikës. Reforma në drejtësi nuk ka qenë vetëm synim; ajo ka nisur të bëhet realitet. Ligji për Byronë Shtetërore për Konfiskimin e Pasurisë së Pajustifikueshme duhet të ecë përpara së bashku me vetingun, ashtu që drejtësia të bëhet edhe e drejtë, edhe e shpejtë, edhe e besueshme. Do të themelohet Prokuroria e re e specializuar për çështjet e krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe Zyra për Hetime Disiplinore. Do të thellohet reforma në transformimin digjital. Çdo qytetar duhet të ketë mundësi të komunikojë me shtetin pa barriera, në mënyrë të shpejtë, efikase dhe transparente, që nga aplikimi për dokumente deri te shërbimet sociale dhe biznesore. Digjitalizimi është mjet për t'i shërbyer çdo qytetari dhe do të përdoret për progres shoqëror, zhvillim ekonomik të qëndrueshëm, llogaridhënie të gjerë dhe cilësi të lartë. Në mandatin që po lëmë pas, eksportet dhe investimet e huaja direkte u dyfishuan, por tani është koha të shumëfishohet prodhimi. Përgjatë katër vjetëve në vazhdim do të investojmë rreth 1 miliard euro në prodhim përmes garantimit të kredive për investitorët. Pra, do të vëmë në dispozicion 1 miliard euro garanci sovrane, të cilat shërbejnë si hipotekë për të garantuar investimet private në fabrika dhe në prodhim. Do ta themelojmë Bankën Zhvillimore, projekt që tashmë është negociuar me Bankën Botërore në vlerë prej 50 milionë eurosh, për të mbështetur zhvillimin industrial dhe ndërmarrjet prodhuese. Trepçën do ta rikthejmë në funksion të zhvillimit përmes investimeve të reja dhe të mëdha strategjike, në bashkëpunim me një kompani me renome nga vendet mike, duke e kthyer atë në motor të ekonomisë sonë. Do të ndahet një fond prej rreth 50 milionë euro për skanimin e plotë të burimeve tona natyrore dhe futjen e tyre në ekonomi në funksion të zhvillimit. Bjeshkët tona të larta e të bukura nuk do të shijohen vetëm nga larg, por do të përjetohen nga afër duke investuar në turizëm malor. Kjo do të fillojë me 500 milionë euro për Brezovicën, e cila do të transformohet në destinacion ndërkombëtar e evropian të turizmit, ashtu sikurse dhe rezorti i ri i skijimit në Dukagjin. Mërgata tashmë është pjesë jo vetëm në politikat e qeverisë, por edhe pjesë e bërjes së atyre politikave. Përmes Dritares për Investime të Diasporës do të mbështeten ndërmarrës nga diaspora deri në 100 milionë euro investime që bëhen në Kosovë. Mërgata tashmë është pjesë pra e politikave të qeverisë dhe ajo do të jetë e pranishme në dikasteret ekzekutive të qeverisë së re. Termocentrali Kosova B do të modernizohet. Ndërsa Termocentrali Kosova A do të rehabilitohet thellësisht, në mënyrë që të rritet siguria e furnizimit dhe të ulet ndjeshmëria ndaj krizave eventuale nga jashtë. Kapacitetet nga era do të rriten më shumë se dyfish, në 305 MW nga 135 MW sa janë aktualisht. Pastaj kapacitetet diellore fotovoltaike do të rriten më shumë se tetëfish, në 250 MW nga 30 MW sa janë tani. Do të bëjmë implementimin e sistemit të baterive me kapacitet 107 MW për dy orë energji e gjithmbarshme 340 MWh, që do ta rrisë fleksibilitetin e rrjetit. E më së largu, deri në fund të mandatit, si rezultat i këtyre investimeve, kapacitetet e instaluara të energjisë elektrike do të rriten për më shumë se 70% apo 100%, duke përfshirë edhe bateritë për ruajtje të energjisë. Kosova do të bëhet neto-eksportuese e energjisë elektrike. Eksporti i energjisë elektrike në raport me konsumin do të tejkalojë deri në 30%, ndërkaq për konsumatorët e shërbimit universal, më pak se 7% e konsumit do të importohet. Do të ndërtojmë sisteme të reja të ngrohjes qendrore, e gjatë mandatit do të përfundojë dyfishimi i kogjenerimit në Termocentralin Kosova B. Përveç fokusit te burimet e ripërtëritshme të energjisë dhe te efiçienca e energjisë, për të ulur ndotjen dhe rritur kursimin, në mandatin që na pret do të angazhohemi për përdorimin e burimit më të vlefshëm që kemi, linjitit, për kapacitete të reja energjetike me teknologji moderne gasifikimi, e cila ndot më pak. Ky do të jetë projekti më i rëndësishëm në dekadat që do të vijnë. Siguria nuk është vetëm energji. Siguria është edhe ujë. Një shtet i sigurt është një shtet që garanton ujë të pijes për qytetarët e tij. Në kuadër të sigurisë kombëtare, ne do të investojmë 400 milionë euro për të ndërtuar pesë diga të reja: në Dragaçinë, në Firaj, në Desivojcë, në Pollatë dhe në Kuçicë, të cilat do të mbledhin dhe menaxhojnë burimet ujore. Përmes këtyre investimeve do të sigurojmë furnizim të qëndrueshëm me ujë të pijes për të gjithë qytetarët e amvisëritë, do të rrisim potencialin për bujqësi intensive dhe do të rrisim rezistencën tonë ndaj ndryshimeve klimatike. E për gjithë progresin që është bërë në zvogëlimin e pabarazisë, përmes shtesave për lehona dhe fëmijë dhe për fuqizimin e grave dhe rinisë, do të fillojë edhe projekti Super Puna për gratë. Ashtu që kur të punësohet një grua, qeveria do të mbështesë në lartësinë e pagës minimale 500 euro për gjashtë muaj. E gjyshërit që kujdesen për fëmijët kur të dy prindërit janë në punë, do të marrin 100 euro shtesë në muaj mbi pensionin bazë, sepse kësisoj jo vetëm ndihmojmë prindërit dhe gjyshërit, por ndihmojmë familjen dhe ekonominë. Ngritet kërkesa agregate nga poshtë dhe rriten prodhimtaria dhe qarkullimi dhe ekonomia gjithnjë e më lart. Paga minimale do ta ndjekë rritjen ekonomike. Nga 1 janari ajo është 425 euro, kurse në nivelin e 500 euro nga 1 korriku sivjet, sepse një Kosovë që zhvillohet nuk duhet ta lë askënd prapa. E paga minimale do të lirohet nga tatimi. Kjo nënkupton që edhe për biznesin e vogël individual, 6000 eurot e para të fitimit vjetor do të jenë të liruara nga tatimi. Pjesëmarrja nënkupton gjithëpërfshirje. Në arsim kemi filluar reformën më të thellë në dekada. Nga arsimi i hershëm deri tek ai universitar, po krijojmë standarde të reja cilësie dhe po rrisim investimet në infrastrukturë e në kapacitete mësimore dhe mësimdhënëse e mësimnxënëse. Janë ndërtuar dhe renovuar çerdhe e shkolla, janë hapur qendra për zhvillimin profesional të mësimdhënësve dhe arsimi po lidhet me nevojat e tregut dhe realitetin e sotëm, përherë e më të ndryshueshëm. Ne duam arsim që ndihmon nxënësit të mendojë, të krijojë, të punojë, të zhvillojë e të ndërtojë. Kemi ngritje të konsiderueshme në rangimet ndërkombëtare të universiteteve publike të Kosovës. Do të vazhdojë me prioritet të lartë mbështetja për edukimin e hershëm. Vendi ynë ka 108 000 fëmijë nga 1 deri në 5 vjeç. Krahas rritjes së përfshirjes së tyre në çerdhet publike, do të nisë edhe sistemi i bonove për prindërit që vendosin t'i dërgojnë fëmijët e tyre në çerdhe jopublike. Synimi ynë është që në ciklin parafillor të përfshihen të gjithë fëmijët të moshës 5 deri në 6 vjeç. Aktualisht në vendin tonë janë 20 000 fëmijë të kësaj moshe. Programi i ri për Progresin Gjeometrik të Cilësisë në Arsimin e Mesëm ofron mundësinë që profesionistë me doktoratura dhe me kualifikim të lartë të japin mësim në shkollat e mesme anekënd vendit. Për çdo profesionist të tillë që pranohet si mësimdhënës në shkollat e komunave më të largëta, do të ketë një bonus të veçantë si nxitje dhe vlerësim për punën e tyre. Do të hapen 5 gjimnaze të specializuara në gjithë Kosovën, të dedikuara për fushat që fuqizojnë cilësinë e shkollimit të mesëm dhe të ardhmen profesionale. Do të vijojë dhe të thellohet procesi i rishikimit dhe rivlerësimit të të gjitha teksteve shkollore. Nga gjuha dhe matematika që i rishikuam tashmë, do të vazhdojmë me të gjitha tekstet e tjera për arsimin parauniversitar. Për disa lëndë do të nisë përkthimi dhe digjitalizimi i materialeve shkollore. Do të vazhdojmë të rrisim qasjen në shëndetësi, edukim dhe siguri sociale, duke i bërë këto shërbime publike që janë obligime qeveritare më efikase dhe më të qasshme për secilin. Çdo qytetar i yni do të ketë mjekun familjar dhe do të jetë brenda regjistrit të kujdesit parësor shëndetësor. Prej këtij viti fillon plani për kontrollin dhe mbikëqyrjen shëndetësore për çdo qytetar. Brenda vitit, secili e secila do të kenë një kontroll të plotë mjekësor. Sistemi i njohur si “Check-up” do të parandalojë, ndihmojë dhe mbështesë çdo rrezik që vjen nga problemet shëndetësore. Në mandatin e ri do të decentralizojmë në tërësi shërbimet shëndetësore. Do të ndërtojmë spitalin e ri në Mitrovicë dhe në Ferizaj. Poliklinika specialistike do të ndërtohen në Drenas, Sharrë, Viti, Rahovec dhe Leposaviq. Modelin e keni tashmë në Podujevë. Do të hapim poliklinika specialistike stomatologjike në Prishtinë, Pejë, Gjakovë, Prizren, Gjilan, Mitrovicë, Ferizaj dhe Podujevë, e për listën esenciale të barnave, buxheti do të rritet deri në 100 milionë euro. Mandatin që e përfunduam, fermerët e Kosovës i bëmë më të mbështeturit në rajon. Dëshmi për këtë janë mbi 120 000 fermerë që përfituan mbi 300 milionë euro në grante dhe subvencione. Në mandatin e ri, përqendrimi ynë do të jetë në rritjen e produktivitetit dhe konkurrueshmërisë përmes mbështetjes së investimeve në teknologji dhe në rrjetëzimin e mbledhjes dhe shpërndarjes së produkteve bujqësore. Të gjitha prodhimet e fermerëve do të përkrahen për standardizim, certifikim dhe shitje. Çdo prodhim i standardizuar dhe i certifikuar do të ketë treg të garantuar. Prodhimet tona të certifikuara do të jenë të mbrojtura me ligj, si brenda vendit, ashtu edhe në Bashkimin Evropian. Do të hapet mundësia për aplikim për grante gjatë gjithë vitit. Karta e-Fermeri do të ketë identitet dhe integritet të mbrojtur. Ajo do të jetë e sigurt për blerjen e inputeve, marrjen e këshillave, përfitimin e subvencioneve, qasjen në financa dhe deri te shitja e prodhimit. Karta garanton që blerja e pesticideve, plehrave dhe farërave të jetë e duhura dhe e saktë në sasi e në cilësi për secilin fermer dhe për çdo kulturë që kultivon. Do të përkrahim iniciativat kulturore dhe sociale që forcojnë ndjenjën e bashkësisë, së komunitetit dhe përfshirjen e të gjithë qytetarëve në jetën publike, përfshirë këtu edhe infrastrukturën sportive, të cilën po e ndërtojmë për ngjarjen madhështore të Lojërave Mesdhetare Prishtina 2030. Në sport do të investojmë 250 milionë euro për ndërtimin a renovimin e 20 stadiumeve të futbollit anembanë Kosovës për të siguruar infrastrukturën e nevojshme sportive për të rinjtë tanë. Projektet e mëdha infrastrukturore të mandatit të ri janë sigurimi i lidhjes me korridoret kryesore rrugore, përmes përfundimit të Autostradës së Gjilanit drejt te Dheu i Bardhë dhe kyçjes në Korridorin 1. Më tej, përfundimi i rrugës që lidh Prizrenin me Tetovën, pastaj ndërtimi i rrugës së Dukagjinit, e cila lidh Prizrenin, Rahovecin, Gjakovën dhe Deçanin me Pejën e Istogun. Rrugët Dollc-Gjakovë dhe Kijevë-Zahaq do të finalizohen, krahas rehabilitimit dhe modernizimit të të gjitha rrugëve rajonale. Projektet infrastrukturore janë mjete që i lidhin njerëzit me punën, prodhuesit me tregun dhe vendin tonë me të ardhmen. Duke përfunduar rrugët që kemi nisur dhe duke filluar projekte të reja strategjike, Unazën e Prishtinës, autostradën Gjilan-Prizren-Gabanola në Qafë të Dules dhe Magjistralen e Dukagjinit, ne po ndërtojmë infrastrukturën e cila i jep kuptim zhvillimit, që shpërndan begati në çdo rajon dhe që e bën shtetin funksional për çdo qytetar. Në mandatin e ri do të fillojmë me ndërtimin e linjës hekurudhore Gjakovë-Shkodër, në kuadër të asaj Prishtinë-Durrës, dhe do të projektojmë linjën hekurudhore që lidh Prizrenin e Ferizajn me Gjilanin dhe Bujanocin. E nisim përgatitjen po ashtu të linjës Prishtinë - Aeroporti Ndërkombëtar i Prishtinës “Adem Jashari”. Të gjitha zotimet tona do t'i përmbushim: nga valuta digjitale e bazuar në blockchain, te heqja e taksës doganore prej 10% për veturat e importuara nga shtetet e Bashkimit Evropian, nga zhvendosja e datës së pagesës së detyrimit të TVSH-së në muajin pasues nga muaji kur lind detyrimi doganor në kufi, te arkat fiskale digjitale dhe fatura elektronike biznes-biznes, nga ligji për çmimet tavan të produkteve bazë, te parqet, qendrat dhe inkubatorët e inovacionit, teknologjisë dhe biznesit. Pastaj, nga angazhimi intensiv për statusin e vendit kandidat në Bashkim Evropian, tek ai për anëtarësim në NATO. Nga bileta mujore e integruar e programit anembanë 10 euro në muaj, te kthimi me automatizëm i shtetësisë së Kosovës për pjesëtarët e mërgatës. Nga themelimi i Gjykatës për Çështje Familjare, te Zyra për Hetime Disiplinore. Nga pensionimi i parakohshëm i policëve, i shkallëzuar sipas moshës dhe profileve, te përmirësimi i sistemit të gradave në Policinë e Kosovës. Nga industritë kreative ku janë parashikuar 200 milionë euro investime, te ekzekutimi vjetor i investimeve kapitale mbi 1 miliard euro secilin vit si standard i qeverisjes. Nga njësia ushtarake e përbashkët me Forcat e Armatosura të Republikës së Shqipërisë, te së paku 1000 gra e vajza ushtarake në Forcën e Sigurisë së Kosovës e të tjera e të tjera. Të nderuar deputetë dhe të gjithë ju të tjerë të pranishëm, Të dashur qytetarë, Në vijim po paraqes para jush edhe kabinetin e ardhshëm qeveritar me të gjitha dikasteret, me ekzekutivin që del nga kjo legjislaturë e nderuar. Zëvendëskryeministër i parë dhe ministri i Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Glauk Konjufca. Zëvendëskryeministre e dytë dhe ministre e Drejtësisë, Donika Gërvalla. Zëvendëskryeministër i tretë për Çështje të Pakicave dhe Bashkëpunim, Fikrim Damka. Ministër i Financave, Hekuran Murati. Ministër për Punë, Familje dhe Vlera të Luftës Çlirimtare, Andin Hoti. Ministër i Mbrojtjes, Ejup Maqedonci. Ministër i Punëve të Brendshme, Xhelal Sveçla. Ministër i Digjitalizimit dhe Administratës Publike, Lulzon Jagxhiu. Ministër i Shëndetësisë, Arben Vitia. Ministër i Arsimit dhe Shkencës, Hajrullah Çeku. Ministre e Kulturës dhe Turizmit, Saranda Bogujevci. Ministër i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi. Ministër i Sportit dhe Rinisë, Blerim Gashani. Ministre e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Fitore Pacolli. Ministër i Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, Armend Muja. Ministre e Infrastrukturës dhe Transportit, Dimal Basha. Ministre e Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit, Mimoza Kusari. Ministre e Ekonomisë, Artane Rizvanolli. Ministër për Komunitete dhe Kthim, Nenad Rashiq. Ministër për Zhvillim Rajonal, Rasim Demiri. Mandati të cilin po e kërkojmë është mandat pune, drejtësie dhe dinjiteti për secilin. Mandat sigurie dhe begatie për të gjithë. Ju faleminderit për vëmendjen e deritanishme.